Kthehem në studio, dashur shikues, edhe tash është koha për bisedë. Arta është, Art ka pjesa jem, sepse kemi një mysafir të ftuar. Përveç që kena me fol për politikë, kena me fol edhe për jetën e tij në përditshmërinë, mëngjeset zakonisht, e bashkë me neve është deputeti i Kuvendit të Kosovës Arman Zemaj. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Çfarë janë këto mëngjeset tua zakonisht? Mëngjeset të mia duket se janë pothuajse si të shumicës qytetarëve të Kosovës. Obligimet familjare që fillojnë, kërkesat e mëngjesit, edhe puna, sigurisht komisionet, kuvendi, takimet, këto gjanat e përditshmërisë që lidhen më shumë me punën e deputetit, por edhe aktivitetet tjera, qoftë ato partijake, edhe të shoqërisë kështu në tërsi. Zotëri Zemaj, kështu, juve nuk kemi mësum ju pa në emisionet mëngjes, zakonisht në emisionet politike, debate, intervista për politikë, edhe nëse nalëm realisht me mendu, ju jeni gogja gjatë deputete dhe nëse edhe këtë mandat e fitoni, realisht bëni deputeti me mësë shumë të mandate në kuvendin e Kosovës? Po, mandate kam, po është pak interesant se e kom pas një mandat ministri para këti mandatit parë, ose më të mirë them një periudhë të shkurt kohore kështu, edhe kur ishin në dikaster qeverisës, këto mandate tjera disi si jo që po hopshin rëndësinë, po po bëshinin hije. Kështu që po më duket që kjo është mandati i parë, tash po duket garoj për mandatin e dytë. Ta ndosh edhe me ty, tash më i mirë mandati ministrit ai deputetit. Mandati ministrit është më i mirë, duket që ka qenë më i mirë, ka qenë më i vështirë. Është bërë më interesant sepse ka qenë kohë luftën globale kundër pandemisë COVID-19. Ka qenë sfidus edhe si politikan, edhe si menageri atë institucioni, edhe si situatë në tërsi. Tash nuk them që ka qenë atraktiv dorën zemër, sepse ka qenë rënduar me shumë situata, me shumë gjana cilat i ka kalu shoqëria në Kosovë dhe në barë globën, por është detyre jona kur merë përgjësi edhe kur je i mandatuar, e ki besimin, jenë në betim, atëherë ato ngarkesat edhe duhet të minimizohen, ose nuk janë interesi as kujt, në fund fundit është diçka që e pranon edhe punën të cilën e bën me besim të qytetarit, por edhe me besim të mandatarit edhe të subjektit politik. Që shkanë shku këj mandat, të të zema, jemi në prakt për fundimit të ti mandati, që shkanë shku përgjithsisht, se marrën parasysh seancat, pjesmarrjen, kove të fundit realisht ka pas seancat jashtë zakonisht që janë thirë prej opozitës, për që nuk ka marrë pjesë pozita, që shkanë shku përgjithsisht to? Po tash po flasim për 4 vite të mandatit të këtij kuvendi, është hera e parë prej shpallës së pavarësisë që është mandati i plot po përfundohet. Unë nuk e kam shumë për qefi se kur dalim ka një herë ose me statistika që thojnë kjo është mandati më i dobët i kuvendit të Kosovës, por në përmbajtje, me të vërtet, ka pas shumë mangësi, nuk ka pas interesim për legislacion përmbajtësor, që ka nënkuptan kjo, sepse njerëzit ka herë i shohin vetëm statistikat, por ti mundesh edhe me një ligjë, një plëcim ndryshim të një ligjit, të ndryshash edhe 20 të tjera, ndërsa në numër a i duket që është voluminoz, ndërsa në esencë në përmbajtje ka qenë shumë i dëbët. Qeveria, si që duket, ka qenë në gathë në implementimin e programit, edhe pse ne kemë qenë kritikë se nuk ka pas në një program adekuat, ose me mirë thëmë fushata që është bënë në 2021, ka qenë diçka që është bërë vetëm në premtime elektorale ose në aspektin populist, por jo në programit të strukturum, edhe atëherë agenda legislative është ka shku të derivu në bazë kësaj. E atëherë është rikthy në, pëthuj se gjithë herë gati në zero ose në mos përmbushje. Po flasim për shumë sektor, për shemëll aty ku unë jam edhe antari komisionit ose në nënkretari komisionit për shëndetësi, punë dhe mërqenë sociale, për 4 vite vetëm një ligjë ka kalu, i cili është në implementim dhe akoma nuk është, s'ka fillu implementimin, ndërsa një ligjë cili ka kaluar po ashtu, ka mbetur për votim në kuvendin e Kosovës që 2 vite, po thuj se gati çdo seancë është për votim në seancat e përsëritura. Do më thonë, kjo të regon që shumica parlamentare nuk ka mujtë dhe nuk ka rritë, edhe pse disa herë jemi sinqertë, por jo duke tinglu subjektiv, mendimin tonë kanë kalu edhe disa ligje, sigurisht edhe marrëveshjet ndërkombëtare që është obligim, është ashtu një farë kulture që i përkrahin shumica e partive politike që janë pjesë e parlamentit.
Ma herët e patëm në një lidhje direkte edhe Dimal Bashën, edhe i cili tha që një prej arsyeve që pozita nuk ka qenë e pranishme në seancë, kanë qenë edhe mosvotimet e marrëveshjeve, kështu ose ligjeve ose çka do që janë duke u diskutuar tash për momentin në kuvent. Pse nuk po nënshkruhen disa marrëveshje ndërkombëtare? Jo, nuk është e vërtetë, sepse çdo marrëveshje ndërkombëtare që kalon duhet ta ketë edhe votën e opozitës. Çdo marrëveshje që ka kaluar këtë mandat bëhet me 80 numra, sepse është obligim ligjor dhe kushtetues, nuk ka asnjë tryshë. Nëse shohim kështu në statistikë, shumica marrëveshjeve kanë kaluar. Ka këta dy muaj që marrëveshjet ndërkombëtare nuk kanë kaluar, por kjo nuk është me fajin e opozitës. Sepse opozita tash është në shpërbërje, ta quajmë kështu. Ka largim të deputetëve, ikje në të pavarur në subjektin ton, domethënë ka lëvizje dhe ata e kanë humbur edhe legitimitetin nëse flasim në aspektin kushtetues, ato që është sipas rregullore së punës së kuvendit. Po është detyrë gjithmonë e opozitës, unë edhe kur kam qenë në opozitë, edhe atëherë kur kem pas dallime, kem pas polarizime, është gjithmonë obligim e opozitës që ta krijojë mundësinë edhe për të tjerët, për shembull kur dëshirojnë që të bëhen pjesë në votime. Sigurisht, jo nëse e mani mend, çdo vit kalendarik votohet buxheti i Republikës së Kosovës, është ligj vjetor. Çdo legjislaturë ose çdo mandat japet mundësia edhe për deputetët e opozitës të japin propozime, sepse në fund të fundit ne kemi një bazë elektorale, marrim propozime nga qytete, marrim propozime nga grupet e cilat mendojnë që përmisojnë qofë në infrastrukturë ose në çfarë do sfere të jetës. Ndërsa, për herë të parë në këto 3-4 vite, asnjë amandament i deputetëve të opozitës nuk ka mujtë me kalu në kuvendin e Kosovës. Për shembë, ne kemë pas propozime në infrastrukturë, qofë një shkollë, ujësjellës, ta zemë qerë dhe trashëgimi kulturore, ku herat kalume, ne kemë mujtë me i shërbyë publiku ta që edhe me përmbush mandatin ton, dhe në këtë aspekt pozita nuk ka qenë fare bashkëpunimuse, bile ka qenë edhe një rusë edhe për temat që ata në të kalume janë thirë në aspektin patriotik, emocional, të vlerat të luftës e shumë gjana tjera. E atëherë, në bazë kësa e një rancë, ti të prek edhe në sentimentin tënë të deputetit, pse ti duesh me mbështet një subjekt i cilin ndaj te është i pa përgjegjshëm ose ndaj politika që ti i përfaqëson, dhe atëherë i lënë në fuqinë e tyre, ndërsa fuqia e tyre është zbehur në kuptimin e vendimarrjes së votës, por duket që është zbehur edhe në opinionin publik. Zotëri Zemaj, unë dua t'ju pyes se përmende edhe Dilara përmendi, pra ju keni qenë edhe ministri i shëndetësisë. Ka qenë një digaster dhe në kohën kur ju keni qenë ministër, ka qenë një kohë goxha e vështirë për të qenë në krye të këtij digasteri, ka qenë koha e Covidit, atëherë është lajmëruar. Madje nëse nuk gaboj intervistën e parë keni pasur në Kanal 10. Si minister, po aja që duhet ju pyes është nëse jo në shëndetësi, në cilin digaster përveç shëndetësisë kishim unë po vetën si minister? Intervista e parë ka qenë e juja kur e keni hapse. Po, kur keni filluar dhe ka qenë i ftuar në debat. Unë kam menduar që do të vinë edhe ministra të tjerë, debatojmë. Ishte një kohë kur unë i ftova që të bëhen pjesë e menaxhimit të pandemisë, gjithë ish ministra pra. Ka qenë një kohë goxha. Në bordin anti-Covid, fatkeqësisht disa smuren pjesë, disa po. Nuk është problem në kur ki përvojë politike, për më udhëheq me të besua udhëheqja në dikasteri qeverisë. Unë nuk e pëlqej me financa, nuk di me bo atë punë në atë kuptim. Nuk e kam në qefë dorë në zemër, nuk e kam në qefë, se kam pasë asë kështu gjatë karrierës profesionale. E di matematiken, po nuk e pëlqejnë financat, jam një farë kështu demel në logaritje. Në është ta më ka shku shumë, më ka shku se e marë një kohë gjatë, e marë me drejtësi dhe me siguri, e marë në si antarë i Komisionit për Legislacion, si kryetari i Komisionit për Mandat, Imunitet e Regulorat Punës Kuvendit, e kom heqë Komisionit për Integrime Evropiane, kom qenë dy mandate në Komisionit për Shëndetësi, njerë si antarë dhe tashti në kryetarë, dhe kjo është përvoja që të ofrohet në pjesën politike dhe të përmbushës e programit. Ndërsa pjesa tjetër është vullnet, dhe më thonë është menaxhim, është guxim që besa për me marrë vendime, me udhëheq, bashkëpunim, koordinim, transparencë,
duart e pasta edhe shumë gjana tjera që bëjnë pozitive. Po, u mora shumë nështë ta me këtë pjesën e shëndecis vite të fundit, edhe tash si opozitar, edhe në hartimin e programit rruga e re, edhe të mërqenjës sociale, sepse këto dyja janë shumë të ndërlidhura, figurisht me pjesën ato që thash ekonomike pa në shkalu asnjëherë. Më rëndësi është që të ketë një qeveri të përgjegjshme, më rëndësi është që të ketë një kryeministri që është i përgjegjshëm dhe është, mos thëmë pragmatik, ajo që quhet profesionalisht i përgatitur, sepse po e shohim që populizmi, demagogjia, që besa që përkthehet edhe në mashtrim, ato janë vlenë për një kohë të shkurtër, por nuk i kontribuojnë të shoqërisë, dhe mas pakti i kontribuojnë perspektive, se perspektiva janë tri, trejat, që çdo ditë fatkeqësisht po elshojnë vendin, ose profilet deficitare. Më rëndësi është ta kemi një program, e ne këtë e kemi, tash po flasë, dështa nuk po du edhe me keq përdor, kemi punu shumë në programin Rruga e Re, më shumë se 29 departamente, unë e kom lëheq, për kundra zve kom lëheq departamentin për administratë publike dhe qeverisjet mirë, mu ka besu nga subjekti, me një grup të malë të ekspert dhe tri, treja, ekspert jashtë e mi vëtë e mata në petkun politik. Ndoshta, nëse na ipët mundësia me udhëheq diçka cila përmisan kualitetin e qeverisjes edhe infrastrukturës, edhe asaj ligjore, sepse përshini kjo qeverik 10 herë ka dalë shkelësi kushtetutës. Tash nuk ka komend, ti duesh me kone dhe gardian i qasaj cilën të udhëheq edhe është si pjesë integrale ose pjesë synimit tonë për integrim në strukturat evropiane. E si kryetar komune, e kështë po vetë në jarë? Se ministrim po, deputet po? Jo, nuk kom udhëheq në vitin 2010, kam qenë kryetar DEGA, kështu si aktivist politik kuptohet gjithmonë. Nuk kem ka shku shumë me politika lokale, ndoshta dhe mund të bej, po të marrë me kuvendin dhe me politika nacionale, atëherë duke që nuk jo marrë shumë me politikat lokale, po flasë si udhëhec, sepse ti detyrimisht duhesh të merresh çdo ditë, se njerëzit kanë kërkesa, për shembull komuna nga kom bazën, ose komuna tjera, kanë kërkesa që janë elementare, të fillu kanalizimi, infrastruktura, në tërsi, ndryqimi, rrugët, shkolla, qerdhja, e shumë gjana që lidhen edhe në aspektin lokal. Po, ndihmesa për nivellit qendror, po thëmë si politikë kështu zhvillimore, nuk është kohë nëjë problem nëse nëjë herë ishtë dashtë në kuptimin nëse të ishtë kërkua për me qenë me garu, po jo që unë e kom mëndu, sepse kom betur si pjesë e kuvendit, edhe synimet kanë qenë gjithmonë që të mirem me politika a nivel nacional. Kur fjasim për krej këto situata edhe sigurisht për shëndecin ku edhe është ndështa fusha ku të jetë që e gjenë vetë mësë shumë të edhe ke punu mësë shumë të gjatë kësaj faze, këtë rast qeveria po thot që ka punu shumë drejtë qeveris gjatë këtyre, drejtë shëndecis gjatë këtyre viteve. Që shësheti këtë situatë? A me ndonë që është punu gjatë këti 4 vjetore në shëndecia, po ke janë kjesa? Po, dëgjohë dhe investimin që ku ka pas diskutimet shumë ta. Së dishtë është me folë pas 4 vite për avancimin e reformës në plotni shëndecore. Që ka në nënkuptuan kjo? Ta kemi ligjin për sigurime shëndecore, ligjin e ri për shëndeci, strategjin e re të shëndecis, asë njerë nuk i kemi. E dyta, investimet janë të mirë së ardhëra, sepse ne kem trashigu, Kosova ka objektet e vjetra në kuptimin kur është ndërtu qendra klinike universitare e Kosovës. Nuk do të thotë që s'ka pas renovimet ko pas koshme, sepse ajo është e vitëve gjarleta. Dhe të detyrimisht të dhash me investu. Por edhe kur të bëhet edhe planifikimi i investime, duhet jetë adekuat që i shton kapacitetet, jo që i mungon kapacitetet. E kjo është në të kundrëtën asaj. Ne kem nevoj për shamëll për objekte ku ti ki mundësi për më shtru ma shumë pacientët dhe me pas komoditet. Nërsa me këto investime, jenë reduktu kapacitetet edhe për ta renovuar për shamëll një repart, sepse jo një klinik në tërësi. Edhe kërë kje renovu një repart, ti e ki ngarkua ose e ki stërn ngarku repartin tjetër që duhet detyrimisht me marrë shërbim. Po e zojmë për shamëll për ginekologi. Janë renovuar 3 reparte, ndërsa 9 të tjera kanë betë pa renovu. Tash kjo pjesa që është renovu dhe që ka pos një shpërndarje të kapacitetet, ka kalu në krahun tjetër,
Edhe ajo mbranda aty në dhoma u tash ka stër ngarkesa, ka infekcione, ka gjona të tjera që janë negative. Plus, po flasim, mune gjithmonë jam edhe kërkusin këtë pjesë, është kosteja. Tash kosteja ti për shkakun mi renovua një pjesë, vetëm një pjesë të një objekti, edhe me të kushtu me shumë se 5.5 milion, atëherë lindë edhe dilema për dyshime për afera korruptive. Po, zotri Zemaj, e dim që e keni pas gogja të bëjshëm opozita kove të fundit, disa deklarime për kontratat një burimore që ka ngritur kjo qeveri, ma dje ka qenë synimi kryesor që ka qenë e diskutimet të fundit të opozitës. Po, si duhet qijet konkretisht kjoj 4 vjeqari i kësaj qeverie? Në këtë pjesë, kjo mendoj që është njolla ma e zeze e kësaj qeverie, po është njolla ma e zeze në kuptimin e shpenzimeve bugjetore sa i përket kontrata një bërimore. Sepse kontrata një bërimore në nënkupton negocim të drejt për drejt me individin ose me një organizat ose një interes që është financiar. Dhe tashtë kesh më shumë se 240 milion kontrata një bërimore, me të vërtet edhe ato që po dalit gjithë ditë si skandalet e kësaj qeveria, të regon qartë se në disa segmente ose në disa institucionet e qeverisë mund të dyshohet për korupcion të madhë ose korupcion të madhë masiv. Tash kush është përgjegjës, këtë duhet ta thotë drejtësia dhe deri ku mrin në vijë hierarkike, pe kryeministrit ose ministrit, ne kem pa edhe tash shpesh raste ku ministrat e caktuar edhe bëhen pjesë hetime penal për rezervat e grurit, tash për amballazhues të ujit, edhe për gjana tjera të cilat ne kem dëgju ose i kemi ngrit në ministritë, për shembull, në ministritë kulturës, sportit ose në ministri tjera, ku ka pas edhe afera për dhënien kontratat të drejtë për drejtë edhe për individ. Shembull, është pagu një këshilltar më shumë se 5.500 euro në muajt, si këshilltar ose tjetri që ka dalë me 90.000 euro në vit, dhe efekti asaj kontrate është minimal, ose më thënë tjetër është fare nuk shihet në sipërfaqe. Mos flasim për subvencione ose për këto që po i thoni kontratat e drejt për drejta. Andaj, ne kemi bërë thirrje që prokuria duhet jetë shumë ma proaktive dhe policia hetuse. Në këtë pjesë, ne kemi ndihmu me dokumentacion, për shembull, ne kemi ngritë qashtën e barnave, ose barnave që vinë nga lista esenciale, njërën se si i kanë futur durët, ose si kanë interferu në listën e barnave esenciale, si kanë imponu barrat e shtrejta, budget ma shumë, barna ma pak, dhe këtu pëson pacienti, pëson qytetari, sepse në si përfaqë që duke që ka budget ma shumë, ka statistik ma shumë, për barna dhe mungesa ka shumë ma shumë. Në gjitha këtu elemente e bojnë ose karakterizojnë këtë qeveri që nuk ka mujtë durën zemrë me luftu korupcionin, edhe pse ka pas gojen plot kundër korupcion. Tregusi i qartë është aferat e fundshme që përshamë një individ që është i fuqishëm brenda lëvizjes vendosë dhe i përkrahur nga njerëz të tij, ka dalë që brenda një periudhe shumë të shkurt kohore ka arrit me një pagë prej 700 euro mi ble 4 banesa në Prishtinë, fush Kosovë, mi fut brenda dite 100 mijë euro në bankat e Kosovës, edhe kjo ka qenë shqetësimi më i madh edhe për neve që ka njohim se si funksionon legislacioni dhe ekonomia, se për shemb me ligjin kundër shpërlarjes së paras, mbi 5.000 euro kush i deponon, me njëherë ndizet alarmi atje në njësinë inteligjente financiare ose në bankën qendrore, dhe gjithë ky qarkullim i parash ka kalu pa u vrejt, ose qëllimisht duke u hesht. E kjo është qëtësimi që e kemi thonë që ka dhe tendencë për kapjet e institucioneve të pavara. Andaj, këto duhet të luftojmë si shoqëri, nuk është interes vetëm një subjekti politik, sepse në fundit një atakohemi të gjithë, një qemi duke jetu këtu, ose duke u mundu të akriojmë perspektive në dhe për të tjeret, por edhe për fmi tanë, atëherë është qetsu se kure ki një sistem të kapër, ose kure ki një individ që s'ka fare pozit dhe besim populor dhe nuk është i emrum dhe u dheq nga jasht me institucionet e Republikës e Kosovës. Në fundit nga të regon neve kur duhet kemi rrymë dhe kur nuk duhet kemi rrim. E kjo është shqetësimi malë. Tash, nësile dheke, duhet ta kemi primarën e luftën kundër korupcionit, nuk duhet të mbrojmë korupcionin. Kryeministri janë që do tjetë kryetari lëdhekes,
e ka deklaru që nuk do të kalojnë në mbrojtje të individëve nëse janë të korruptuar, siç po ndodh me zotëri Kurti. Shumë kur kemi ngritur aferën e korporatës energjetike të Kosovës, atje ka qenë gjithçka e zezën e të bardhë. Edhe ne e kemi pasur sepse ai 4.4 milionë që për ata bojlerat e filtrat, ai ishte një pamje prej se thonë për aeroplanit që aty ka diçka aferë korruptive. Kreç qeveria, kryeministri, deputet e mbrojshin individin, e mbrojshin atë ambasadorin që nxerrke miliona cash pe bankat e Kosovës dhe në fund fundit u arrestuan edhe prokuria dhe gjykatat po e bojnë punën e vet. Po. Qysh jemi krejt në fund thyse, qysh po e sheh rrugtimin politik të LDK-s të pas parasysh që po afrohemi drejt zgjedhjeve edhe në këtë rast edhe rrugtimin tonë në politik gjatë mandatit të ardhshëm? Po tash rrugtimi personal nuk është që s'është i rëndësishëm, po e hu rëndësinë nëse Kosova nuk ka zhvillim. Lidha Demokratike e Kosovës tërsi i është përgatit ata që thash me program qeverisës tarshëm, është përgatit me kuadra, me ka ekipin besoj më të mirë të mundshëm edhe në aspektin profesional, moral edhe të përvojës që kërkohet në politikë. Ne kemi qenë koshienë se dikush që ka punën e parë minister një jetë vetë nuk mundet mu të regu i suksesshëm. Në fund fundit mundet me qenë i varën nga dikush tjetër i cili ka interesa klientiliste dhe ka interesa eshe shtetin si parti. Kjo kur ti esh në qeveri duhet të ta kalosh. Ne krejt e bëjmë garën në Kosovë me program politik edhe me siglën e partisë politike, por kur e merë mandatin qeverisë të i shërben gjithë qytetarëve pa dallim. E kjo nuk ka ndodhur për shembull me këtë qeveri, LDK këtë nuk e bën. Dhe nuk e ka bëu asnjëherë në aspektin institucional. Ne shpeshherë bile dhe jemi atakuar nga pjesa e mbrëmshme dhe ndoshta edhe jemi keq kuptuar për koalicione ndryshme që kanë qenë në interes të shtetit, sepse me pashikuar vetëm interesin e partisë, atëherë ishim marrë me ato që i shkon më popullore edhe në kuptimin që vetëm për votë me mendu, po nuk e mendu vetëm për votë, ke marrë vendime të vështira, edhe tash jemi të përgatitur për vendime të vështira. Sigurisht, edhe unë si pjesë e asaj ekipe, mendoj që e shoh veten në këtë ullheqje, kuptohet nëse e marrim besimin ose nëse e marr edhe unë besimin për mandatin e ardhshëm. Zotri Zemaj, do më pyet edhe diçka në fond, ku ose çka mundemi me prit realisht prej LDK-s në këto zgjedhje, ku të qëndron LDK-ja? LDK-ja është mirë dhe ka qëndru mirë në vazhdimësi. Kem punu shumë në pjesën e mbranshme të organizimit ton politik. Kem punu me mërgatën ton. Ne kem qenë edhe një grupë politik, unë edhe së bashku me dy kolegë të mi, që po thuj se gjatë gjithë kohës kem bërë organizimin e degve dhe të në ndegve jashtë vendit, në të gjitha shtetet. Djebele kishim shtetet, zgjerimin e shtetet të Beneluxit, në Luxemburg, Holland, që ka kërkesa për me pas adres politike që na e quajmë deg dhe nëndeg. Kemi tash dikon më shumë se 75 nëndeg në mbar globën, po mëse shumë të koncentrum në Evropë, kuptohet Gjermani, Zicër, Austri, Itali e kemë pas zgjerimin në shtator që s'kemë pas asë njëherë, asë kur ka qenë me fuqishme Lidha Demokratike e Kosovës në vitet 90 ose të pas luftës. Në Bruxelles, Britanitë madhe, Suedi ishte atash në dy degë, kishte edhe manifestim, kishte edhe krim të në ndegë së re, edhe pse e kemi kalu procesin zgjedhor, më thonë çdo ditë po zgjerohemi, mram ka qenë në Gjermani, në pjesë të Bajernit, më thonë ka kërkesa, dhe unë jam falenderu sepse e kom pa që njerëzit janë të interesum. Nuk është sikur këtu të merresh aktivisht me politikë, po përmes përfaqësimit politik dëshirojnë që sa do pak të kontribuojnë në zhvillimin e Kosovës, edhe me ide, edhe me program, por edhe me natyrën e punës, edhe të përgjegjësive çfarë kanë ata në perëndim. Në fund fundit nuk duhet të bëhem edhe dallime, ata janë pjesë e shoqërisë tonë, e dojnë Kosovën në mënyrën e vetë se si e shohin. Edhe është për t'i kuptuar, ka njëherë edhe pse keq kuptohen. Unë e ndaj shpesher, ndaj dilema, ndaj kritika, ndaj mendime, edhe mbrenda subjektit tonë, po në fund fundit është interes edhe ata e dojnë vendlindjen e vetë, edhe unë për këtë ju jam shumë shumë mirë njerëz. Po thoni që sipas krejtëve mërgata është me LDK-n këtë vit.
Mërgata do ta dëshmoj dhe çdo ditë është organizuar tash edhe në regjistrimin për të marrë pjesë në procesin zgjedhor. Edhe pse ligji i ri ka eliminuar shumë defekte, shumë keqpërdorime të votës, në fat i keq është se shumë qytetarë tan janë detyruar ta shlyjnë ose të heqin dorë nga shtetësia e Kosovës, dhe kjo është handicap i madh për ta. Por besoj që me mundësitë e reja që janë krijuar tash në Evropë dhe një farë liberalizimi i brendshëm i shteteve që ka bërë, do t'i krijohet mundësia për të kthyer. Unë në pjesën që thash për udhëheqjen që e kam bërë departamentit për administratë publike, kam pasur ndryshime esenciale në përmbajtjen e legjislacionit tonë të brendshme, që njerëzve tanë që kanë pasur shtetësi dhe janë detyruar të heqin dorë nga shtetësia, t'ju mundsohet rikthimi më i lehtë i shtetësisë se sa dikush që e fiton për herë të parë ose e përfiton si shtetas i huaj. Sepse ne e kemi paramenduar, kemi kohëgja do ligje burokratike, e fatkeqësisht që ne unë i kom identifikuar me ekipën time, që në të ardhmen e afërm do t'i bëjmë këto ndryshime dhe ata njerëz fëmijët e tyre, trashëgimtarët e tyre, sepse këtu i kanë pronat, e kanë familjen, dëshirojnë të kthehen disa dhe të punojnë në institucionet e Kosovës, dhe ju e dini pa shtetësi, për shembull, është elementi i parë që ty të kërkohet me qenë pjesë e institucionet e Republikës së Kosovës. Por si do që tjetë, ne punën po e bëjmë, normal kuptohet mbrana, po oferta jonë është ofert programora. Nuk është ofert e fjalëve, programi sakt, idetë e sakta, investimin e familje, investimin në shoqëri, në mirëqenje, në ekonomi, në rroga, në shumë gjana tjera që e lehtësojnë këtu jetën dhe nuk i detyrojnë njerëzit për me shku jashtë. Ose nuk e mbajmë një farë situatë e pezull kur shkojmë atje dhe thuajmë njerëzve mos i lejoni njerëzit marrë me punu se këtu kemi punë boll, ndërsa raporti i Bankës Botërore neve në renditit të fundit, edhe për nga shkalla e varfërisë, por edhe nga shkalla e papunësisë, këtu po e kemi edhe ballafaqimin me mashtrimin qeveritarë që po jep statistikat e kundërta. Në fund fundit ne po jetojmë dhe e njohim situatën këtu si ju, si ne, si familjet tona, si gjithë këta tre që janë rreth nesh. Po, prej në fund, një ditë e gatë për para të fretë, me kënë e kështë e pini kafe të mëngjesit që tash. Prej pozitës edhe prej opozitës. E piva me një të panvarën që tu me një Arbenin. E pata mundësin, falëndejt shumë. Për tash fillojnë obligimet detore, dhe të shkojnë kuvendin e Kosovës, sigurisht kanë dalë stafi i grupit, ata cilët e bojnë punën e madhe mbrenda grupit tonë parlamentar, edhe me kolegë si pas agendës kështu të planifikohet. Prej pozitës më na i kanë a e ki mirë kështu për kote? Pozitës? Se pozitës, prej qeverisë në këtë rast. Me kënë e kështë e pipri të kënë Afrika? Jo, prej qeverisë nuk kam kontakte, kështu kontakte. Nuk kam për shëndet i më kënë kote. Po, deputet e pozitës, po. Muna, bella mrana vendendosi që i dini kemi shumë dalime për shemë, dhe se kemi, shme të thonë, ka njëherë dhe kundërshtime dhe gjutash për gjitha ato, po atë e në brendin, puna, po në brendin e kem, jemi njerës këti dhe ende, në fundë-fundët, konsideruam që jemi intelektual, ka biseda profesionale, familjare, gjana tjera, cilat edhe na bashkuet. Por nuk kemi thtarë me javë përmenë në emnin, se me bo me javë përmenë në emnin, unë, ajo dhe jona, atje i merë në pytje, e të një, ju e dhe një më gronë kështë. Ma erët dimali në afa që është super gru, ta që akot keqë dhe me koni gru. Tash, pa i s'ka qarë i shkajt i pavonë që ashtu, ase edhe të tjertë, e kështu kërsem një PM-në, ose ka shumë të mirë, edhe kam shumë një që kemi kesha, e kështu që ma mirë mi kursy, edhe plus që në zgjedhe nuk ishte në listën e thojnë në paska. Sot leje kofen me të media, o mas mjëte. Sot masi e kemi njës të mëngjesin me juve dhe me qytetarët e mirë të këti veni edhe ku do që jetojnë shqiptarët. A shpresë që e ke njës mirë dhe sa do pak kemi jepë energjit mirëna dhe shikus që me shkutit a mirë. Falimin dhe shumë edhe në juroj suksese juve, formati rri televiziv që pëmdoke, emisionit se jo televiziv, e di që ka ngarkesa, tash ngarkuat pak edhe fushata, të të artë interesuan pak ma shumë këtë pjesën e politike, si dhe që tjetë. Ti bani konkurencë shumë bizit e këtine. Ne ka njëherë nga duhet ndojmë edhe tema tjera cilët nuk janë vetëm një interes të politikës. Po, sigurisht. Faleminderit shumë, zotëri Zemaj. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Punë të marë dhe suksese dhe juve. Faleminderit. A përshkojnë a shpejt me disa pamje, të dashu shikuas të Prishtinës nëse i kemi gati regjia?
Nuk i kemi. Okay. Por që gjithsesi jemi në fund të emisione.